Një betejë me tre fronte do të jetë ajo e opozitës me qeverinë në këtë vit elektoral. Deputeti demokrat Luciano Boci tha se strategjia e opozitës nis me betejën në kuvend me shumicën parlamentare, së dyti në gjithë Shqipërinë duke i dalë qytetarëve në krah, por edhe me protesta se erë shqiptarët do t'i kërkojnë ato. Kjo opozit komplekse është proces tërësor, është një opozit që do zhvillohet e fort në parlament, në aulën e parlamentit. Rikthimi konceptohet si i tillë, duke atakuar të gjitha ato vendime antikushtetuese, antiligjore. Sigurisht një opozit e fort që përballet me problemet dhe problematikat e qytetarit, duke bashkëbiseduar ngusht me të në të gjitha pikat e shpërndarjes së territorit Shqipërisë. Sigurisht edhe një opozit e cila presupozon edhe angazhimin qytetar në protesta të kërkuara tashmë nga qytetarët. Në studio në Ora News, deputeti Boçi u ndale edhe në krye sfidën e kuvendit, dekriminalizimin, duke deklaruar se në radhët e shumicës ka 19 deputet të inkriminuar. Janë 19 deputet të majorancës të inkriminuar dhe besoj që është numër shumë impresionues në raport me 120. Element të kriminimi brenda saj? Opozita, në qoftë se do evidentoj element tillë, është e gatshme që të ndërmarrë dhe ajo veprimin e parashikuar nga ligji. Deri në këto momente, sigurisht hetimi i saj ka qenë edhe intra dhe ekstra, dhe evidentimet reale i ka pasur ekstra grupit saj, i ka pasur në grupin majoritar, i ka denoncuar me fakte konkrete. Boçi foli në Ora News edhe për zgjedhjet lokale, duke këmbëngulur tek refuzimi i ndarjes aktuale të territorit, që sipas tij është bërë për qëllime elektorale.